Ti e kritikja me te ta, Franco, apo është Franco më shumë kritik të të? Kritik nuk do thoja, por japim sugjerime njërë tjetrit, rekomandime. Franco i mirë pret më shumë, unë jam pak më kështu. Po gjeloz? Temrat në përgjistin me këto. Po... Ka pasur dhe raste, po në fillimet tona, ndoshta është ajo periuda derisa njihesh me njëri tjetrin, dhe më pas, domethënë, kur janë të dy në një profesion, kanë përshtypjen e kuptojnë edhe më mirë njëri tjetrin, se njohin edhe më mirë punën, e dinë edhe më mirë se çfarë ndodh. Kupton, në këtë gjë, edhe kush ngacmon kjo punë. Po, ndryshe është kur je, domethënë në profesione të ndryshme është pak më e vështirë, se tani profesioni jon, tani ne po flasim për kohën tani që ne jemi në studio, po un kam që në teren për shumë vite, kam lëvizur shumë, po kam më mirë kur keni qenë bashkë në televizione të ndryshme, apo kur jeni bashkë në një televizion? Neve, edhe kur jemi bashkë në një televizion, neve asë nuk kemi asë një lojë, dhe se nuk jemi, dhe më të nuk është se ndryshon e zgjë në sjedhjen, asë në mardinjën tonë me të tjerët, absolutisht si kur jemi, si kur nuk jemi, dhe më të në kemi bashkë gjithmonë. Aqë më tepër që duke qënë se kemi njësur një jemi bashkë, edhe kudo ku kemi qënë, ne kemi pasur edhe misite për bashkë ta. Pra jemi pa fat në këtë gjë për të pasur diçka ndryshe. Po të ndonë që edhe Shën Valentinin të festosh në njëherë në punë. Po, kemi festuar për me punë. Jo, për shumë kam intervistuar unë Frankon për Shën Valentinin. Franko ishte në zgjedhje në Kosovë, unë isha në studio në Shqipëri dhe intervistoja për Shën Valentinin. Dhuratat. Ka edhe kështu se... Të sotë dhuratat në ditë? Jo, pra, më dha intervistë. Vetëm dha intervistë, kjo është dhurata. Kjo është dhurata. Momentet ne do t'i ndjekim pak bashkë. Tani është momenti që regjia duhet ta servirë si qershi ambitor. Ta shohim pak bashkë. Regjia me kujdes. Po, edhe pastaj kemi edhe një surprizë me Esmeraldën për të mbyllur bisedën tonë. Për të diskutuar më shumë rreth asaj çfarë po ndodh në Afganistan, me mua në studio është autori i Balkan Talks Franco Egro. Franco, mirë se erdhe. Faleminderit. E pritshme ajo çfarë ndodhi dje në Afganistan, i zduri të papërgatitura forcat amerikane apo kishte sinjale? Është pak e vështirë të thuhet, sepse qëllimi për të cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës hynë në Afganistan dhe qëndruan atje për një periudhë kaq të gjatë, ishte likuidimi i terroristëve dhe i bazave të terroristëve që ushqenin aktivitetet të tilla në të gjithë vendin. Faleminderit Franco. Faleminderit ju. Çfarë pritet të ndodhë sot në Londër në samitin e NATO-s? Me mua në studio është kryedaktori i Euronews Albania Franco Egro. Franco, mirëmëngjes. Cilat janë mosmarrveshjet më të mëdha që kanë liderët e NATO-s? Tre janë mosmarrveshjet thelbësore, Esmeralda, që kanë liderët e NATO-s. Franco dhe Esmeralda, në momentet kur duhet jenë serioz edhe... Fusim dhe Afganistanin në mes. Dhe Afganistanin në mes. E që të ashtë dhe dy e mirëmëngjes. Duhet...